Ish presidenti rus Dmitri Medvedev akuzoi të martën liderët evropian se po përpiqen të përshkallëzojnë rrezikshëm konfliktin në Ukrainë pas rrezikjes së ish presidentit të SBA-s Donald Trump. Medvedev, një zyrtar i lartë i sigurisë, shkroi në Telegram se politikanët evropian po synojnë ta shtynë konfliktin me Rusinë në një fazë të pakthyeshme, ndërkohë që paralajmëroi kundër lejimit të Kievit që të përdorë raketa perëndimore me rreze të gjatë veprimi për të qelluar objektivat brenda Rusisë. Medvedev hodhi poshtë ato që i quajti ultimatume të lëshuara nga lideri i opozitës gjermane dhe kancelari i ardhshëm i mundshëm, Friedrich Merz, në lidhje me përdorimin e armëve të tilla nga Ukraina, duke thënë se ato kanë thjesht natyrë elektorale. Është qartë se këto raketa nuk janë në gjendje të ndryshojnë asgjë në mënyrë domethënëse gjatë operacioneve ushtarake, tha ai. Në përgjithësi është e habitshme se deri në çfarë mase gjenerata aktuale politikanëve evropian dëshiron të zvarrisë luftën në territorin e vet, tha Medvedev. Më herët ai kishte thënë se fitoria e Trumpit do të ishte një lajm i keq për Ukrainën. Donald Trump, një republikan, ka kritikuar vazhdimisht shkallën e ndihmës perëndimore për Kievin dhe ka premtuar të jap fund konfliktit me shpejtësi, pa shpjeguar se si. Kremlini hodhi poshtë të hënën raportet se Trump kishte folur me presidentin rus Vladimir Putin ditët e fundit me zëdhënësin Dmitri Peskov, që foli për fantazi të pastër.